Në një kohë që jashtë parlamentit po zhvilloi protesta e paralajmëruar e opozitës, kreu i qeverisë Edi Rama doli në një konferencë për mediat pas takimit me kryeministrin e Landit të Bavarisë, Markus Schröder. Ndonse u pyet nga gazetarët për protestën tjetër të fundjavës, ku opozita bëri thirrje për revolucion, Rama tha se nuk donte të fliste për këtë çështje pas takimin me kryeministrin bavarez, por ai tha se në mendje kishte vetëm revolucionin digital, jo atë për të cilën bën thirrje opozita. Kjo është një temë e brendshme. Kryeministri ka ardhur këtu për marrëdhëniet me Shqipërinë, që janë marrëdhënie historike. Se çfarë ka këtu brenda midis nesh, nuk është diçka që i takon kësaj konference. Se cili, ne jemi vend i lirë demokratik, se cili ka qasjen e vet për revolucionin. Unë me kryeministrin fola për revolucionin digital, opozita ka një tjetër revolucion në mendje, është e drejta saj. Rama tha se gjatë takimit me kryeministrin bavarez, u diskutua për hapjen e një zyre të Bavarisë në Tiranë, për zhvillimin e sipërmarrjes, hapjen e një shtëpie kulture bavareze, mbështetjen e të rinjve shqiptar dhe bavarez, si dhe marrëveshje dypalëshe mes universiteteve. Unë e di që ju keni parë shumë marrëveshje të firmosur lart e poshtë, po tjetër të firmosësh me Bavarinë dhe tjetër të firmosësh, po themi, parti me parti në Shqipëri, mos marrim të tjerë në përgoj. Ne do të kërkojmë sa më shumë lidhje me universitetet për të pasur programe të universiteteve të Bavarisë në universitetet tona dhe për t'ju dhënë mundësi të rinjve tanë që të studiojnë me ato programe këtu në Shqipëri. Është përpjekja për ta çuar në një nivel tjetër një marrëdhënie që është shumë e mirë, por që siç e tha dhe kryeministri, ka një potencial për të bërë edhe më e mirë. Ndërkaq kryeministri i Bavarisë Markus Schröder tha se do të vijojë mbështetja në rrugën e integrimit të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, ndërsa theksoi se me marrëveshjet e nënshkruara me qeverinë shqiptare do të ketë rritje të nivelit të bashkëpunimit.